Thea se ishmi i tjetër video, sot jam tek shtëpia e mamas sime, sepse motra ime më kërkoj t'i prisja flokët. Ajo i ka të gjitha të drejta mbrapa dhe mi kërkoj do më thonë të t'i prisja me shkallëzim. Dhe mendova do më thonë t'ju tregoja një metodë shumë të thjesht për t'i prerë flokët vetë me shkallëzim. Është ideale dhe për ato vajza domethënë që i kanë vetë flokët në shkallëzim dhe duan të heqin pak maje të djegura, por dhe për ato vajza domethënë si motra ime që i ka të gjitha të drejta dhe duhet t'i japin kanë dëshirë domethënë t'i japin një formë flokëve. Ajo që na duhet është lidhse, gërshër, një krahër dhe na duhen flokët e njomur, pasi është më e thjeshtë domethënë për ta bërë. Dhe ne tani do shkojmë të lajmë flokët më përpara dhe do kthehemi sërish. Njëherë që keni larë flokët, duhet t'i hedhni të gjitha përpara dhe duhet t'i krehni. Pra duhet të eliminoni çdo lëje të flokut. Pasi jeni të sigurta që asnjë fije floku nuk ka mbetur jashtë, përveç këto qimeve, qimet e vogla, duhet ta lidhni me lidhse këtu përpara, pra tek balli. Këtu në qendër të ballit. Nëse keni frikë se mos prisni shumë flokë, atëherë ju sugjeroj domethënë të prisni vetëm pak dhe të shikoni në rezultatin më vonë. Dhe nëse ju pëlqen, mund të vazhdoni domethënë të prisni edhe dy gishta të tjerë. Tëra metoda konsiston të presim flokun horizontalisht në një vit të drejtë. Pra, duke mbajtur drejt flokun dhe duke prerë pak na pak. Hajde me shnet, me shnet. Sigurohuni që të keni një gërshër që pret shumë. Pra, duhet t'jetë pak a shumë e tillë prerja. E tani do shkojmë t'i zgjidhim dhe të shohim rezultatin. Si që shihni, gjatësia nuk ka lëvizur fare dhe kjo pjesa këtu përpara është prerë me shkallëzim. Shikojmë rezultatin mbrapa, i cili s'ka lëvizur fare. Pra, shkallëzimi do më thonë nuk është aq i teksuar, por në njëjtën kohë nuk kemi lëvizur do më thonë gjatësinë e flokut, dhe pse prem goxha flokë, pak a shumë kaq. I bie më shumë se 4 gishta. Nëse e provoni për herë të parë këtë procedur, ju sugjeroj domethënë të prisni flokë pak na pak në mënyrë që të kuptoni se cili është rezultati final tek flokët tuaj. Neve do shkojmë t'i presim akoma më shumë. Shkallëzimi pra ka arritur deri këtu. Kjo është fija më. Tani nëse doni, mbrapa mund t'i lini kështu, ose mund t'i prisni në formë V-je. Normalisht ndihmohuni nga dikush.
Pasi ky është rezultati final i flokëve.